Pri. Duke qenë njeriu i cili e ka pas shtetin mrapa vetës në Shqipëri dhe unë nuk kam qenë vetëm. Dhe duke qenë antar i shtabit përgjithshëm dhe përfaqësues politik i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, unë nuk e besoj që s'kisha ndëgjuar që po ndodh diçka e pa pranueshme. Do të këtë rast ajo tregtia me organe. Dhe unë nuk e besoj që organet këtë rast Shiku i Shqipërisë, shiu shërbimi ushtarak, shiri shërbimi informativ i rendit, policia, ushtria, njerëz civil, njerëz të UÇK-së që kanë qenë të vendosur në Burrel, që s'kanë qenë pak, kanë qenë 2-3.000 veta në Burrel që kanë bajtë ushtrime, nuk e besoj që nuk do të kishin treguar që po ndodhë diçka. Dhe a është me lejen tënd apo s'është? A jeni për një hetim në lidhe me këtë? Unë jam që hetime të shkojnë deri në fund dhe nga kjo akuzë do të mendoja krejt e pa bazë të lirohemi dhe të shfaqsohemi, sepse jam shumë i bindur që s'ka gjë. Unë jam që të hetohet nga institucionet ndërkombëtare, të Hagës, edhe ato të Bashkimit Evropian që e kanë caktuar komisionin, le të shkojnë, le të i shohin dhe pse jo. Pyetja e fundit është rasti Blaca. Kemi pasluftës një bujë madhë, akuzat rënda, cilë është komendë juaj, një dhe më të. Kush është Nazim Blaca? Është një shprejë popullore, unë barës mali dhe poli një mi. Unë nuk e një afat njeri, dhe nuk di asë një sen për te. Unë kom dhe gjuhë dhe vërtet kom qenë jo i shqetsuar për vetën time dhe asë për miqtë e mi, asë për shokët e mi, por kom qenë më shumë i shqetsuar se si njerëzit tonë përpiqen që në shërbim të dreqit atë kujt do qoftë tjetër, të konstruktojnë gjërat e tila qëfare i kom dëgjuar në CD-në e famshme të funit, të shitur, ose të blerë, ose të paguar të Zotit Blaca. Unë nuk e di, unë jam i gatshëm që të flasë publikisht për gjithë shka, dhe të flasë edhe para organeve për gjithë shka. Nuk jam i brengosur absolutisht për vetën time, por jam i brengosun se në qovë se ne arrim që t'i besojmë një njeri u i cili vërtit poezon, që aj ma ka përmen mu e anë. Aj kur njetën e vetë s'ka pas rast, as dore me madhon, as me mfol, as s'ka mujt me pas një rast që unë mund t'i kemë qurë një lafati se unë s'kom ditë kushar. Dhe vetë kjo që e ka bërë, s'po them, po i esaroj të tjerat, krejt që ka thanë. Po i besojmë krejt asaj që ka thanë. Por, në qovë se aj, aq ranë ka gëny, ma ka përmenemi, kur aj mu së mnje. Kjo mund banë me dyshu që dikush mund të ketë shtiju, se mund të ketë detyru, se mund të ketë... Keni djeni se kush? Nuk e di. Nuk e di. Ato i dëshijet. Ata e kanë marë për sipi, ata që i kanë banë. Po, kemi shumë tema me cilët mundemi me diskutu, po me gjitha të koha nga përëndon në kaqë. Zotë Gjavit Haliti, falemderit që ishit sonte me mua në studio. Falemderit edhe për juve, juroj sukses dhe ju përgëzoj për emisionet e bukra që po i bani. Miqë të ekskluziv, kjo është e tëra për këtë emision, pak të themë ekskluziv se tjera e herë. Mos harroni të ndiqni ritransmetimin që jepet të mërkurën në orën 15:20. Emisionin tonë mund të ndiqni edhe në klankosova.tv që është web faqe e zyrtare. Për çdo sugjerim, na shkruani në ekskluziv@klankosova.tv. Deri herën tjetër, mirë mbetje.